Në kuadër të fillimit të vitit të ri shkollor që do jetë ditën e hënë, ne po vazhdojmë përgatitjet e fundit për sa i përket sistemimit të gjithë ambienteve të gjithë shkollave me qëllim që ditën e hënë për gjithë nxënësit dhe stafet mesimore të Bashkisë Shkodër të jenë të gatshme. Ndodhemi pranë shkollës Adem Haxhija në Postrip, e cila ka pësuar një ndërhyrje të rëndësishme në sa i përket infrastrukturës, sa i përket ndërrimit të dyreve të shkollës, gjithashtu edhe të pjesës savatimeve dhe lyrjes. Besoj që kjo shkollë, për sa i përket njësive administrative, do të kthehet një shkollë të rëndësishme dhe një shkollë model. Ne shpresojmë dhe jemi të gatshëm që të vazhdojmë punimet e vogla që mund të ambesin edhe pas fillimit të vitit shkollor, por besoj që me ndërhyrje që janë realizuar gjatë gjithë sezonit veror, ne kemi bërë një punë të mirë përsa i përket përgatitjeve dhe besoj që ditën e hënë çdo gjë do të jetë gati dhe shpresoj që të kemi një vit të ri shkollor sa më të mbarë.